mesazh do dërgojmë një falënderim të përzemërt për Silvi Flowers, i cili na zbukuron vazhdimisht studion ton me kompozime fantastike. Ende kemi një shije shumë të mirë nga festat e kësaj periudhe, të gjitha të përmbledhura në kompozimin që vjen në studion ton të jeton me orën nga Silvi Flowers. Ju rikujtoj që operon tani më prej 13 vitesh dhe ndodhet në dyqanin fizik tek Shalvaret përballë Tajvanit. Mund ta kontaktoni në numrin e telefonit 0692827111 dhe në Instagram mund ta gjeni tek Silvi Flowers Visposht Tiran. Kopshti Silvi Flowers është shumë gjyrësh dhe me aroma freskie. Gjithashtu tek Silvi Flowers gjeni edhe kompozime me dried flowers që mund t'i bëni dhurat tek miqtë, afërmit apo familjarët tuaj, meqense kanë edhe gjatësi më të madhe. Faleminderit Silvi Flowers, ne ndërkaq do të kalojmë në këto momente në një tjetër pjesë të emisionit ku do të flasim për alergjit, në veçanti për alergjit stinore. Ndjekim me njëherë insertin që kemi përgatitur e do të kthejmë në studio me alergologen Alketa Ibrani. Shohim bashkë. Alergjit stinore, po ashtu dhe alergjit e llojeve të tjera, janë të përhapura mjaft në Europë dhe në mbar botën. Përhapja e sëmundjeve alergjike duket se në Europë rritet çdo vit, si pasojë ndryshimeve klimatike dhe nuk kufizohet më vetëm me ndërimin e stinëve, por edhe në mjedise specifike. Rintiti alergjik prek 60% të popullatës në Europë, nga të cilët 15-20% vuajnë një formë të rëndë të sëmundjes. Vlerësohet se astma alergjike prek rreth 5-12% të popullatës së Europës. Duket se çdo njeri mund të ketë apo të zhvillojë një alergji që nga i por sa linduri e deri tek i rrituri. Një studim i kohëve të fundit tregoi se 1/3 e pacientëve që vuajnë nga alergjit janë të mendimit se medikamentet nuk funksionojnë. Njerëzit që vuajnë nga alergjit kanë 14 herë më shumë shanse të vuajnë nga migrena në krahasim me njerëzit të cilët nuk preken nga alergjia. Duke u mbështetur në një studim ndërkombëtar të astmës dhe alergjisë në fëmijëri, prevalenca e alergjive nga polenat tek fëmijët e moshës 13-14 vjeç është 22.1% në të gjithë botën, ndërsa në Shqipëri, bazuar në të dhënat e fundit, duke ju referuar të dhënave të shërbimit të alergologjisë, vlera mesatare e rinitit alergjik sezonal në fëmijët e moshës shkollore rezulton në 6.2, me një rritje prej 2 deri në 3 fish krahasuar me vite më parë. Sipas një raporti ndërkombëtar të publikuar në 2021, rreth 150 milion europian vuajnë nga një lloj alergjie dhe deri në vitin 2025 presupozohet se numri do të shkojë deri në 200 milion të prekur. Nëse do t'i referohemi të dhënave për vendin ton, në Shqipëri rezulton se 1/3 persona vuajnë nga një lloj alergjie. Mirë jemi rikthyer në studio, do të flasim pikrisht për alergjit sot edhe për këshillat që na nevojiten në këtë periudhë në veçantë nga specialistët. Unë kam kënaqësinë të kemi të ftuar në studio alergologen Alketa Ibrani. Doktoresha, përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësi shumë që ju kemi këtu në veçantë për të folur për tematika të tilla që duket se vjen gjithmonë interes tek ata që po na ndjekin aq më shumë në një periudhë të tillë ku duket se edhe nga studimet që janë bërë, 1/3 fëmijë rezulton që në vendin ton është i prekur nga një lloj alergjie. Pse jemi pikrisht në këtë situatë? Është e vërtet kjo që referoni, referuar studimeve të fundit që janë bërë të pakën në popullatën pediatrike dhe është multifaktoriale. Kjo arsye nuk shërben vetëm faktori gjenetik, pra tendenca e trashëgimisë për të bërë, për të zhvilluar alergji nga familja, nga prindi, por gjithashtu është dhe multifaktoriale ambientale, mbi të gjitha stili jetës. Ku doja të përfshija me patjetër mënyrën e të ushqyerit të fëmijëve, mënyrën e të jetuarit në ambientet ku ne jetojmë. Njëkohësisht, përdorimi i antibiotikëve, të cilët kanë një rol shumë determinant në lidhje me zhvillimin e alergjive, por gjithashtu dhe stili i jetës i tërhequr brenda shtëpisë, jo në kontakt me natyrën. Pra largimi nga zhvillimi i aktivitetit jetësor që në fëmijëri
larg natyrës në një farë mënyre janë disa nga faktorët të cilët favorizojnë zhvillimin e alergjive, sidomos tek fëmijët. Por kjo është një tendencë jo vetëm në Shqipëri, por në mbar botën. Si mund ta kuptojmë, qense jemi duke folur pikrisht për fëmijët dhe le të qëndrojmë për pak pikrisht tek kjo grup mosh, si mund ta kuptojmë nga cilat shenja që një fëmijë është duke vuajtur konkretisht nga alergjit? Do e nisja nga disa shenja të cilat në natë enden në disa specialitete derisa përjashtohen të gjitha ato si faktor të mundshëm, po e sjell këtu në vëmendje sepse këta fëmijë vit mbas viti shkojnë në specialitete të ndryshme pa shkuar mendja që mund të jetë alergji. Atëherë një sinozit i përsëritur tek një fëmijë, me patjetër duhet mjekut pediatër të shkojë mendja që mund të jetë një alergji, e cila në një sezon të caktuar nëna e pret që ky fëmijë të zhvillojë sinozitin. Infeksionet e përsëritura të veshit, edhe këto mund të jenë shenja unike, por të cilat me patjetër duhet të marrin alergjin si shkak i mundshëm probabël, para se të trajtohen me antibiotikët apo me terapitë që jep mjeku specialist. Duhet patjetër që këto raste ose nënat të cilat thonë që në çdo dimër fëmia im kalon bronkite, kalon me bronkite, me vështirësi frymarrje, bëhet se bep një viroz. Pra, disa fëmijë të cilët kanë alergji, kalojnë një gjendje virale. Tendenca e kësaj gjendje virale për të komplikuar me bronkite, me patjetër duhet i bëjnë nënat të kërkojnë me patjetër mendimin e alergologut, si shkak i mundshëm i këtyre simptomave të fëmijëve tyre. Sa kohë përgjithsisht zgjat kurimi një alergjie tek fëmijët? Alergjia është një problem kronik, që do të thotë në momentin që ne diagnostikojmë një fëmijë me alergji, kjo alergji do e ndjek për gjatë gjithë jetës së vet. Por nuk do vuaj gjatë gjithë jetës së vet, do ketë periudha qetësimi, por doja me patjetër të sjell vëmendjen e alergologut sikur po komunikon me nënat. Mos bini në qetësi nëse fëmia juaj për disa vite nuk manifeston më shenjat që ka vuajtur në fëmijërinë më të hershme. Ju lutem që ndroni alert, sepse mjafton një gjendje virale për ta rizgjuar atë alergjin që sipas historikut fëmia e ka kaluar në vogli, dhe kjo mund të bëhet sebeb për rishfaqjen e alergjisë, por në formë të astmës tashmë. Dhe në këtë rast mund të jetë shumë vonë. Pra duhet të tregohet një vigjilencë e arrizakonshme në veçantë nga prindrit që të drejtohen tek specialistët në gjatë gjithë kohës, edhe atëherë kur duket se situata është në një lloj qetësie. Prindrit sigurisht duhet me patjetër ta kenë edhe këtë si patologji në mendimet e tyre dhe në shqetësimet e tyre. Por kjo është një apel jo vetëm për nënat dhe për prindrit e shqetësuar, por dhe për pediatrit, të cilët janë ata që orientojnë fëmijët, pra nënat e pacientëve të tyre të vegjël drejt specialiteteve respektive. Nëse nuk kurohet si duhet, atëherë problemet më të mëdha që pasojnë, cilat janë? Ju përmendët astmën. Patjetër, unë doja ta nisja me këtë shprehje që alergjit vijnë nga format më të lehta deri tek format më të rënda. Atëherë sa më herët të kapen, ne mund të parandalojmë format e rënda. Format më të lehta mund të jetë një teshtim e cila ka një karakter sezonal, mund të jetë kruajtja e fytit dhe e veshëve, mund të jetë fishkëllima në krahror, e cila na paralajmëron për avancimin e alergjisë me prekje të bronkeve, ato që ne e quajmë astma bronkiale. Sa më herët të kapen simptomat e këtyre fëmijëve, të cilët bëjnë otite, të cilët bëjnë sinozite, të cilët kanë rinitin alergjik, të cilët mund të kenë edhe shenjat e alergjive në lëkurë, që në moshën e foshnjave 2 vjeçare, atëherë sa më herët të paraqitet te mjeku alergolog, aq më shumë kemi ne shansin për të paraprirë avancimit të kësaj alergjisë drejt astmës, sepse alergjitë respiratore kanë një probabilitet shumë të lartë për të instaluar një astmë tek ta fëmijë. Ndërkaj situata me grup moshat e tjera tek të rriturit, përgjithsisht si duket se është në vendin tonë, sidomos në këtë periudhë janari? Në këtë periudhë janari do thoja që predominojnë virozat, por virozat duhet kemi parasysh që rizgjojnë ose reaktivizojnë astmat e fshehta ose astmat e qeta. Primare, momentalisht kemi të bëjmë me viroza, ku nuk mund të lëmë pa përjashtim edhe probabilitetin që mund të jetë një infekcion me SARS-CoV-2-shin. Por, jemi në dimër dhe ne presim që pacientët alergjik nga pluri i shtëpisë, sepse tashi në dimër, ajo që dominon vizitat në ambulator, në shërbimin specialistëve, në ambulator janë sidomos astmat me natyrë alergjike prej plurave të shtëpisë.
pasi tashmë është lagështirë, ne konsumojmë më shumë kohë brënda shpis, e të tjera mera, dhe një virus zgjon një azma. Te të rriturit, për të kthyer përgjigjen që më bët, te të rriturit ka tendencë rritje. Sigurisht tek fëmijët është më dominante për sa i përket përqindja në grup popullate, por te të rriturit nuk është për të neglizhuar çështja e alergjisë dhe është për të vënë një këmban alarmi, sepse ka një shtim të incidencës pra rasteve të reja me alergji që ne po diagnostikojmë tek moshat mbi 20 vjeç e sipër. Përmendë deri diku plurin e shtëpisë për shkak e vetë tendencës son për të qëndruar më shumë në ambiente të mbyllura mbase çfarë tjetër i shkakton alergjit në këtë periudhë. Një shkaktar tjetër i mundshëm i alergjive mund të jetë dhe myku i shtëpisë. Myku. Myku, sidomos shtëpi të cilat nuk nëse është pluri i shtëpisë dhe të themi ne kontribuojmë një çik me pastrimin më mirë, me ajrosjen deri diku ne ulim garkesën me plurin e shtëpisë të dhomës tonë të gjumit. Por, në shpit me lagështirë, nuk është kollaj të këshillosh një prind për të thonë ik nga jo shpi, se nuk është aq leht për të ndruar ambienti ku ne jetojmë. Megjithatë, ambientet me lagështirë, ambientet të cilat nuk aerosen shumë, ose që kanë sistem kanalizimesh jo shumë të mira, sigurisht janë një burim i vazhdueshëm i arsyeve pse këta fëmijë, apo dhe të rritur që janë alergjik nga myku, bëjnë acarime të mëdha, sidomos në dimër. Doktor Isha, në përgjithësi, në një koncept më të përgjithshëm, cili është shkaktari më i madh i alergjive në vendin tonë? Perceptimi i përgjithshëm është që poleni është ai që realisht ne na jep alergji, jo. Në të rëstin e popullatës të pacientëve alergjik, numrin më të madh të pacientëve alergjik e përbëjmë pikërisht pacientët që kanë alergji nga pluri i shtëpisë. Por ky vjen shumë tinzar klinikisht, vjen me simptoma të bllokimit të lehtë undëve, të cilat zgjatin gjatë gjithë vitit, sepse plurat e shtëpisë janë gjatë gjithë vitit në shtëpi, dhe pacienti mësohet me këto simptoma. Troket e dera e specialistit kur kanë filluar fishkëllimat në kraharor. Pra vin pak vonë. Ndryshe nga poleni, i cili jo vjen i dyti të themi nga shkaqet e alergjive në vendin tonë. Por ka një specifik. Ne kemi fluks të madh në pranverë dipse, sepse gjatë dimrit këta pacientë janë totalisht të qetë. Dhe kur fillon sezoni i polenit, fillojnë simptomat në mënyrë imediate. Dhe kjo do thotë cënimi i cilësisë së jetës dhe vin shumë shpejt tek alergologu, pasi nuk janë të mësuar me këto simptoma. Do thoja që është më djallëzor pluri shtëpisë për sa i përket ecurisë së tij, pasi dhe numrin e pacientëve e ka më të lartë, por dhe pacientët tek ne vinë relativisht vonë. Për të bërë një thirrje për ato që mbase mund të jenë duke vuajtur nga alergjit, por edhe nuk e kanë kuptuar dhe që në veçantë e kanë pikërisht nga ky faktor që ju po përmendni vazhdimisht nga plurat e shtëpisë, cilat janë disa shenja që në fillimet e para që alergjia fillon të manifestohet. Mos u mësoni lehtësisht dhe mos e pranoni lehtësisht faktin se unda në mëngjes është pak e bllokuar, po pak të shtima të vogla kam në mëngjes kur çohem. Këto janë dy shenja fillestare, ose më rjet pak hunda, po ose rrufësh, nuk ka rrufë që zgjat më shumë se 3 ditë. Prandaj, një hundë e cila është e bllokuar më shumë se një javë, kur ti nuk ke temperaturë, pra që ti jetë një arsye e një viroze të mbivendosur, kur ke një blokim të hundës që zgjat më shumë se një javë, kur ke rrjedhje të hundës që zgjat më shumë se një javë, kur ke kruajtje të fytit që zgjat më shumë se një javë, apo dhe të shtimat mëngjesore, ju lutem çojeni alergjinë në mend si një shkaktar i mundshëm. Dhe sa më shpejt të shkoni te mjeku specialist, i evitoni avancimin e kësaj alergjie drejt avancimit, drejt astmës, të themi. Qëtë janë disa nga format që më shumë përdoren për të kuruar alergjit? Ne kemi trajtimet medikamentoze, të cilat përfshin grupin e antialergjikëve, me këto nisim, apo sprejt nazal me steroide, apo me kortizonik. Por dhe, kur vjen puna për çështjen e alergjisë gjithjetore, si është ai plurit të shtëpisë, i cili kulmon në dimër, dhe përdorimi i tyre gjithë vitin nuk është shumë komod për pacientin. Momentalisht në Shqipëri ne nuk ofrojmë asnjë gjë më pak se ç'ofrohet në gjithë Europën. Dhe këtu do falenderoja për këtë pyetje, për të dhënë një apel shumë të madh. Kemi çfarë mund të bëjmë për të parandaluar
avancimin e alergjisë drejt astmës. Pra, rruga naturale e avancimit e alergjisë drejt astmës është e pashmangshme. Sado medikamente që ne të duam të japim, ne lehtësojmë simptomat, por nuk frenojmë rrugën e alergjisë për të avancuar drejt astmës. A ka një mënyrë me cilën ne mund të ndryjmë? Po. Dhe kjo është vaksina alergjisë, e cila është një terapi, jo medikamentoze, por është në vetvete komponenti nga i cili pacienti ka alergji. Kjo bëhet me injektime të përsëritura, ose të themi është një lloj terapie edukuese që ne i bëjmë sistemit imunitar për të mos mbi reaguar ndaj këtij shkaktari që organizmi deri dje njifte si alergji. Organizmi fillon e njeh si mik dhe në një farë mënyre ne kemi frenuar avancimin e alergjisë drejt astmës. A e kemi zhdukur alergjin? Jo, por e kemi lehtësuar mjaft, duke ulur ndjeshëm numrin e ditëve që pacienti do ketë nevojë për medikamente. Dhe mbi të gjitha, këtë alergji nuk e lejojmë të shkojë drejt astmës. Në këto vite që ju keni në këtë punë dhe në këtë profesion dhe në marrëdhëniet që keni krijuar me pacientët tuaj, a keni vënë re përgjithsisht një tendencë ngushëlluese për ta që ua bëjnë vetës së tyre duke menduar se gjërat po bëhen më mirë, që po kalon, që po trajtohen base edhe me disa lloj çajrash bimor ose me disa lloj formash të tjera jo fort mjekësore mbase dhe situata precipiton edhe padashen e tyre? Si keni parë më shumë mentalitetin e tyre? Problematika që unë do sillja nuk janë çajrat bimore, sepse në fund të fundit dhe çajrat bimore, të paktën nga ana shkencore, nuk ka studime të mirëfillta shkencore të cilat të jenë të validuara dhe të dalin në konkluzione decizive në lidhje me benefitin e tyre. Por derisa keq nuk bëjnë, janë të mirëpritur t'i përdorin të gjitha çajrat që pacientët mendojnë se mund të ndihmojnë në simptoma. Ajo që është e rrezikshme dhe që ne e shikojmë si rrezik, të themi, jo të qëllimshëm, është kërkimi i asistencës nga pacientët që kanë alergjin drejtë në farmaci. Ku farmacistët në vetvete shikojnë një njerëz që vuan simptoma dhe kërkojnë dëshpërimisht të marrin një mjekim për momentin, qetësohen dhe kështu vonojnë prezantimin tek mjeku vonë. Është kthyer realisht në problematike kjo situatë, më duket jo vetëm për alergjit, por në përgjithësi për çdo lloj sëmundje kemi një tendencë të shkojmë më parë tek dera e farmacistit sesa tek mjeku specialist. E drejtë. Unë do këshilloja që në radhë parë të shkonin te mjeku i familjes, pastaj mjeku i familjes mund të bëjë një adresim më të mirë. Mjeku specialist di dhe të rekomandoj, vërtet ka shumë antialergjik, por specialisti është ai që diferencon pse një antialergjik do jepet te ky pacient dhe antialergjiku tjetër do jepet tek pacienti tjetër. Unë do bëja një apel, mos shkoni të merrni medikamente pa recetën e mjekut dhe pa konsultën e mjekut në farmaci. Sepse kështu, dhe në rastin më të mirë kur ju qetësoheni nga simptomat, keni vonuar vizitën e duhur për të marrë dhe trajtimin definitiv të duhur për problemin që keni. Çfarë kujdesesh në veçanti duhet bëjmë tani në janar, në këto dy muaj janar shkurt për t'i paraprirë deri diku edhe marsit më pas ku duket se alergjit manifestohen shumë edhe më shumë? Unë do thoja masat që duhet të merren tani në dimër për pacientët që janë alergji nga pruri shtëpisë. Sepse ata po vuajnë tani, plus dhe virozat bëjnë një agravim të klinikës dhe të situatës. Ne rekomandojmë sidomos tek ambientet, atëherë prurat e shtëpisë janë alergen që janë brenda në shtëpi. Dhe pse acarojnë në dimër? Sepse dhe ajrosja ambienteve tona, duke dashur të jemi ngrohtë, është më e vogël. Ajrosja me patjetër e ambienteve është një domosdoshmëri. Ul përqendrimin e prurave të shtëpisë në ambientet ku ne flejmë. Ato ndodhen kryesisht me përparësinë në dhomën e gjumit. Prandaj ndrimi i jastëkëve, i ajrosja i jastëkëve, ndrimi i çarçafëve dhe këllëfit të jastëkëve shpeshherë ul përqendrimin e këtyre plurave të shtëpisë në ambientin ku ne jetojmë. Mbulimi me batanie drejt për drejt jo, sepse mund të acaroj simptomat klinike, sidomos kur fëmija shkon, ose edhe i rritur, i shkon në shtrat në dark, ose kur zgjohet në mëngjes. Mundësish mbulimi i tyre me shtresa pambukut, me çarçaf të themi, të cilët mbulojnë plotësisht të batanie. Heqja e tapeteve nga dhoma e gjumit, sepse ato shërbejnë si një burim i grumbullimit të mirë të plurave të shtëpisë në ambientin ku fëmia fle. Dhe një këshill me patjetër, lodrat e pellushit, ju lutem hiqini nga krevatit e fëmijët, sepse janë një burim i mirë
i plurave të shpis duke acaruar të gjitha ankesat respiratore të fëmijët. Ka disa nëna të cilat thonë, po, ka shumë i lidhur fëmija me këtë pelush, atëherë si t'ja bëjmë? Ka një mënyrë shumë inteligente ku pelushin, apo arushin, apo ku duon çfarë qenushin, çfarë ka fëmia, e mirë është që këto arusha të lahen shpeshherë dhe duke u larë shpeshherë normalisht dhe lodra aprishet dhe fëmia si del nga qefi natyralisht, pa i shkaktuar një lloj stresi. Okej. Okay. Duket se një kujdes shumë e madh do të bëjmë me raportin që kemi me dhomën e gjumit, a? Absolutisht, është një burim i mirëfillt i plurave të shtëpis. Edhe mobilimi duhet të sa më i lehtë, me sa më pak ngarkesë në dhomën e gjumit. Sa më shumë rroba dimri, aq më shumë është përqendrimi i plurave të shtëpisë në dhomën tonë të gjumit. Në gjithë tendencën që kemi në përgjithësi ne si shoqëri për ta patur dhomën të mobiluar plot, të shtruar gjithandej, të mbrojtur si magazin për të gjitha, për të vendosur edhe gjithë gjërat e tjera të shtëpisë, duket se duhet të tregojmë shumë kujdes, sidomos në dhomën e gjumit. Sidomos në dhomën e gjumit për alergjitë që manifestohen edhe me shenja në lëkurë. E drejtë. Kujdeset që duhet tregojmë në këtë aspekt. Parë që do bëja apel, sidomos për pediatret dhe për nënat e fëmijëve nonat. Persistenca e dermatitit atopik ose asaj që e quajmë rjebulla, është një lloj tregusi që ky fëmijë është në risk të shtuar që kur të rritet të zhvillojë alergji. Pra kjo është një shenjë e parë e cila duhet të ngrej këmbanën e parë të alarmit për të patur nën vigjilencë ndjekjen dhe ecurinë e këtyre fëmijëve. Këto janë shenjat lëkurës. Ka dhe shenja të lëkurës me alergjin vetëm në lëkur, ku shkaki mund që mund të jetë pluri i shtëpis. Por në përgjithësi këto shoqërohen ose mund të jenë të izoluara së bashku me simptomat respiratore. A ka një lloj forme për cilin do prej nesh që ta kuptoj që shenjat që kemi në lëkur vin nga një lloj alergjie dhe jo mbase si manifestimi një sëmundje tjetër, çfarë bën ndryshimin? Ne kemi në dorë të bëjmë testet e alergjisë dhe ne kemi në dorë të bëjmë ekzaminimet e alergjisë, të cilat kërkojnë ekspertizën e alergologut për të diferencuar nëse një simptom qoftë në lëkurë, qoftë në rrugët e frymarrjes, është me natyrë alergjike apo është me një natyrë tjetër. Por unë do kërkoja për shkak të rëndësisë që ka çështja e alergjisë dhe për shkak të peshës që mbart si sëmundje në cënimin e cilësisë së jetës, por dhe peshës financiare që mbart mjekimi këtyre pacientëve të cilët mund të bëhen kronik nesër pas nesër për sistemin shëndetësor por dhe për shoqërinë, atëherë unë do të sugjeroja me patjetër të bëhet një vizitë te alergologu ku minimalisht të përjashtohet një shkaktar i mundshëm alergjik. Doktor Shami, meqense ishim duke folur pikërisht për testet e alergjisë, a ka një lloj grup moshe që është mbase e këshilluar që testet e alergjisë është mirë të mos bëhen, si funksionon? Është një dëshirë e madhe prindërve me patjetër për të kuptuar cili është shkaku i alergjisë. Prandaj në praktikën time më vin shumë nëna me teste alergjie të bëra tek fëmijët edhe 9-3 vjeç. Një këshill, të paktën sipas rekomandimeve të Akademisë Europiane të Alergologjisë dhe Imunologjisë Klinike, testet kutane nuk bëhen nën moshën 3 vjeç. Pasi duhet, është marrë në mënyrë konvencionale mosha 3 vjeç si moshë e një pjekurie të sistemit imunitar dhe në këtë moshë rekomandohet bërja e tyre për të na dhënë ne një indicie të duhur se si të ndjekim të fëmijë. Bërja e testeve para kësaj moshe me patjetër na jep false pozitivitete ose false negativitete dhe është vështirë të na orientojnë klinikisht për të dhënë asistencën e durë të fëmijës. Përjashtim bëjnë vetëm fëmijët të cilët bëjnë anafilaksi nga një ushqim specifik. Në këto raste është në kompetencën e alergologut për të zgjedhur se cilat ushqime do testoj. Ato pak varësit historisë që merë nga familja, nga nëna apo kujdestari fëmijës, për të vlerësuar se cili mund të jetë ushqimi për cilin do testohet. Pra kjo është i vetmi rast përjashtimor që bëhet për ta fëmijë. Por në 3 vjeç nuk rekomandohet bërja e testeve të alergjisë. Çfarë keni vënë re ju për disa mbase ushqime që kanë një lloj tendence më të madhe të shkaktojnë alergji? Un po shikoj një tendencë të cilën ne si Shqipëri nuk e kemi patur, por një tendencë të shtimit të alergjisë nga karkalecat e detit, pra nga frutat e detit tek mosha e rritur. Ne alergjia ushqimore nuk është kaq e shpeshtë si në Shqipëri, ashtu edhe në botë, por krahasuar me alergjitë respiratore gjithmonë. Por, po shohim një rritje të alergjisë ushqimore, sidomos të frutave të detit tek të rriturit, dhe kjo është karakteristike e tek të rriturit.
Ndryshe, do flisja për një popullat pediatrike tek fëmijët. Qumshi dhe veza ende kryesojnë alergjin listë në ushqimeve nga të cilët fëmijët kanë alergji, por kam një lajm të mirë, dhe është e mirë ata ndajnë, edhe alergjizimi i këtyre fëmijëve nga këto dy produkte ushqimore, lajmi mirë është që në moshën 7-8 vjeçare, 80% e këtyre fëmijëve e zhduki natyralisht të alergji. Nuk ndodh kështu me alergjin nga kikiriku, me alergjin nga soja, me alergjin nga peshku, me alergjin nga legumet ose bathët. Kemi dëgjuar kaq shumë për alergjin nga kikiriku. Pse jep të tillë efekt në trupin e disa prej individëve? Është një, të themi, një bireagim i organizmit nga një komponent i ushqimor. Më beso, ne jemi të prirur të zhvillojmë alergji me të gjitha ushqimet që ne ekspozohemi për herë të parë në jetë, sepse çdo ushqim është një trup i huaj. Por ne kemi një ushtri të mirëfillt në zorën tonë, që janë baktere, të cilat janë dhe disa element të inditon limfoid, të cilat janë edukator të sistemit imunitar. Çfarë, kush është roli i tyre? Këto trupa të huaj që janë ushqimet, i përgatisin në formë të tillë dhe t'i japin sinjali trupit që hej, mos reago, por pranojnë si një pjesë e domosdoshme e organizmit tënd. Tek disa fëmijë nuk ndodh kjo. Pra, dështon sistemi edukimit kryesisht me kikirikun apo me disa ushqime, por kikiriku doja të të thoja që nuk është shumë i rëndësishëm si alergji në vendin tonë, nuk ka incidencë shumë të lartë në vendin tonë, se sa e ka në vendet anglishtfolëse, siç është Anglia në pjesën e Europës dhe Amerika. Edhe sepse ata e kanë gjërësisht në ushqimin e tyre. Pra, gjalpi kikirikut është te fëmijët kudo. Sipas studimeve të ndryshme që janë bërë të paktën deri në vitin 2019, në vlerësimin e ndotjes proteinike që kishin shtëpitë e anglezëve, kryesonte gjalpi kikirikut. Megjithëse shtëpitë ishin ndruar dhe ishin restauruar, pikërisht nga konsumimi i tepërt, gjalpi kikirikut është prezente edhe në ambiente ku është bërë restaurimi. Edhe incidenca është edhe më e lartë. Mirë, në këto minuta të fundit, doktoresha, ju ftoj të bëni edhe një herë një thirrje për të gjithë ata që po na ndjekin, në veçanti për ata që duket se vuajnë nga alergjit, se si duhet të reagojnë dhe të kujdesen për trupin e tyre në këtë periudhë. Atëherë, un kam një apel fare të thjeshtë. Tani që është çështje virozash, zgjatja e temperaturës, të them, jo e temperaturës, se kush është temperaturë, kush ka temperaturë me patjetër ka një viroz në mes. Por një ruf, një teshtitje, një kruajtje fyti, vështirësi në frymarrje, një koll, e cila zgjat më shumë se një javë, pa temperaturë, pra e theksova, e cila ka karakter përsëritës, me patjetër duhet ju ngrej një këmban alarmi, potencialisht, dhe në qoftë se keni dhe një histori familjare alergjie, me patjetër duhet kërkoni ndihmën alergologut, mos shkoni në farmaci, të merrni medikamentin e parë për të qetësuar, por merrni konsultën alergologut sepse mund të jetë kjo konsultë që ju shpëton nga avancimi i kësaj alergjie drejt astmës. Doktoresha, një pyetje të fundit mbase personale, si ka nisur ky vit për ju, meqense jemi në ditët e para të janarit, ka punë, ngarkesë? U gëzova shumë sepse minimalisht do kishim datën 1 dhe 2 dhe 3 pushim. Mirë po, për ne mjekët më beson nuk ka pushim. Telefoni është disponibël non-stop dhe çfarë ti mendon se e shmang fizikisht kontakt me pacientin në 3 ditë, të kthehet bumerang që ditën e parë. Që ditën e parë. Duket se kjo gjë ka ndodhur. Doktoresha, faleminderit, ishte vërtet shumë kënaqësi që u kisha në studio dhe faleminderit për gjithë çka ndat. Kënaqësia ishte imja, faleminderit ju për mundësinë. Kënaqësinë do të shkojmë një herë në një ndërprerje të shkurtër publicitare për të rikthyer bashkë në pjesën e fundit të emisionit. Qëndroni me ne.